ishte kjo Fatmir Makulli që hapi këtë ngjarje të rëndësishme kulturore. Mesafirë të nderuar, mirë se keni ardhur në manifestimin kulturor me rastin e 50 vjetorit të krijimtarisë artistike, muzikore, të këngëtarit, tekstshkruesit, krijuesit të këngëve dhe melodive zotrisha Van Boxit. Për këtë 50 vjetor të krijimtarisë dhe të promovimit të librit të autorit Shaban Boxit, Rapsodët e Trojeve Shqiptare, përpara jush do të ligjerojmë profesor doktor Mehmet Rukiqi dhe profesor doktor Zyman Eziri. Ftojmë profesor doktor Mehmet Rukiqin që ta marrë fjallën. Të nderuar të pranishëm, vepra e Shaban Boxit me titull Rapsodët e Trojeve Shqiptare përmban elementet e një antologjie cilësore e një përmbledhje personalitetesh të shquara rapsod popullor të trevave shqiptare. Fjala rapsod nga greqishtja antike, rapsodës do të thotë recitues dhe komentues i këngëve të Homerit, poet epik grek, që edhe jetojë rrëth 850 jetë para epokës e re. Veprat e ti Iliada dhe Odiseja, nga mira vargje, edhe sot, kanë në rrëth malë në kulturën botërore. Rapsodët shqiptarë, janë kontarë popullorë, këndojnë një krijime poetike të epikës legendare, historike, lirike, familjare e tjera. Krijojnë, por edhe interpretojnë. Përmbledhja antologjike e Shaban Boxit përmban 90 rapsod nga trojet shqiptare. Është vepër e rrallë kësaj natyre të punës. Prej sot, shkencat folkloristike shqiptare pasurohen edhe me një vepër me rëndësi të veçantë. Risi është edhe përfshirja e 6 këngëtare dhe popullore, Shkurt e Feza, primadon e këngës popullore shqiptare. Madje, Fatime Sokoli e Shyhrete Behluli, Remzia Osmani, Dalla Gjergji, Violet Kukaj, për ndryshe Kusheria e Habib Kukiqit, njeri për rapsodëve më të mëdhenj, njeri për luftarëve, njeri për shoqëruesve dhe bashkëpunëtorëve më të afërm të Hasan Prishtinës në kohën e tij. Këngëtarët që u përfshin në veprën e Shaban Boxit ju qasën me te për këngës historike, sepse populli i tyre, populli shqiptar, kur nuk e gëzoi lirinë plot, të ralla ishin vdekjet e trimave shqiptar me kryen jasek. Këngët e tyre ishin informacione dhe qëndrime, kritike ndaj realitetit. Sali Bajrami, shumë vendi i njërës, Sali Krasnishi, pohante, 5 këngë janë dyreq të folklorit ton muzikor, Oso Kuka, Ibrahim Pasha, 24 Pashalare, Gji Mustafa dhe Bajram Curi. Këngët popullore historike janë historia popullit shqiptarë, nëzisin djenja të larta morale, atë dhe dashurinë, heroizmin dhe solidaritetin. Janë letrarizime gojore të të dhënave historike shqiptare. Flasin me gjuhën e sakrificës e të madhërishmes estetike.
në kuptimin estetik pasqyrojnë një univers muzikor, udhëzojnë si ti ofromi, si të përvetsojnë dhe ti dalim zëtë gjithasaj që është e mirë, për kumbin dhe dhejmë, në mësojnë të largohemi sa më shumë prej të kesës dhe të luftojmë atë. Morali në këngët e tyre delë si formën specifike e formësimit të sjelljeve, të gjithë rapsodet e përfshirën e veprën në shabën baksit, kush më shumë e kush më fat u daluan me virtytet, me të larta njërzore dhe me personalitetin e tyre plotësisht të formuar. Kënduan në solo dhe të të mati e për vetëm. Dërvish Gojuli, të cilin me të drejt profesorin nderuar Anton Çeta e quante Homeri i Drenicës. Tere e pika historike e Drenicës është e lidhur në gusht me emrin e Dërvish Gojulit. Solo kënduan edhe Riza Blaca e Riza Strelci, Sef Leçani, Ymer e Riza e Çamili i Vogël, por shpesh edhe me shoqëri në grup. Ilir Shaqiri e Shaqir Cerolodiku, Nikolnik Prelej e Gani Demovi, Demir Krasniqi e të tjerë. Në duet u dalun si dueti i parë dhe legjendar, se s'ka ekzistue as me parë, as tani, e ndështë në tarnën dhe të netet. Jan Sali e Feriz Krasnisi, Tahir Drenica e Hashim Shada, Hasan e Riza Izvita, Ibish Mulaku e Mehmet Mulaku, Halile Hysen të Rëvëdiku, Ali Krasnici e Islop Qeva, Cuf Kadishani e Habib Kukici, Selman Bala e Adil Cena, Behram Canoli e Muharrem Gashi, Zen Bajrami e Shaban Baksi, Rec Gashi e Kates Shala, Qazim Berisha e Ibrahim Krasnici, Halil Bytyci e Naim Krasnici, Gani Maralia e Syl Marina, Gëzim Nika e Fatime Breçani, Dervishaqa e Demush Meziri, Durmish Kadishani e Halit Bajrami, Azize Riza Marina e tjerë. Në grup me tepër se duet kënduan Ymeriza e Gjelir Islami, kur i të bëjshin për Gjelir Islamin në një kanë të salitët e Ferizit Turpje, në të bëjke të shahirat ri, e vetë unë që kemë midis me shaki, por kur ne i knaj shumë kongët e ti, lëtë i fshike me shaki. Kjo ishte Gjel Turjaka. Po, kontribut të veçant përveç Shabanit dhe shumë mblezve dhe botuzve të thesarit burimore folklorik dha edhe Sheqet Gjoshi me incizimin e shumicës dërmuese të këngë nga shumica e rapsodëve të përmendun në këtë libër që i përmban këtë libër gjithsej 355 faqe. Fali punës me përkushtim të Sheqet Gjoshit e kemi një lëndë voluminoze në folklorin burimor
Rezultati parë nga kjo arkiv i ti, kemi edhe veprën e Muharrem Gashit, Sali Eferis Krasnishi, kong populore në dy blenjë nga lëjet e ndryshme me gjithsejt 249 kongë. Dhe krejt në fund, Shaven Baksit i të shirej sukses edhe në punën e matutjeshme, që sa më shumë t'i qasët mbledhjes, shënimit dhe botimit të kësaj lëndë folklorike, që tani për tani është një ndër vepat e para të këtij lloji. Urim edhe një herë, ju faleminderit. E ftojmë profesor doktor Zymer Nezirin që të merë fjallën. Përshëndetje gjithëve, zonja, zotri, familjar, shabanit, miq, shok, rapsot të gjitha misëve shqiptare, ju përshëndet gjithëve, cilësine për rrusit të sotën pra, të veprës e autorit Shaban Baksi, rapsot të trojëve shqiptare, Vlëngi Bar, me redaktor Dibran Fyllin, Matuos Meshari, Prishtin 2015. Dy-tri fjallë për Shabanin. Si që dini, tashmë është emër i njohur në kushtin e folklorit shqiptar. E ky folklor, prapë dini, po them, po mirë është ta përsërisim gjithmonë, sepse vlerat tona nga njerë po harrojmë t'i përsërisim dhe po harrojmë se kanë vlerat e mëdha. Pra, ky folklor mban pjesë në radhën e njësive më të lartë artistike të trashëgimisë shpirtërore të popullit të Evropës. Pak fjalë për Shabanin dhe brezin e ti, pra të fillimit të viteve 60. Ky ishte brezi normalistëve, pra që kaloi vite të rënda të Rëvlisë, ashtu si edhe krejt populli ynë. Ky brez u bë pjesë e lëvizjes studentore, e lëvizjes së rinisë dhe të popullit tonë, pra në demonstratat e vitit 1968 për Kosovën Republikë dhe për vetëvendosje. E Shabani dhe rapsët e tanë, më zërin e tyre u banë në zadanës e tyre kërkesave të cilat u realizuan së kohës se tini vetëm pjesërisht. Arsye dihen. Vitër 70 e më vonë, Shabani kaloi në Radio Prishtinë, ku pati fatin që të bashkëpunoj me muzikologëve tanë të njohur, sidomos me Lorenz Zatanin, po dhe me Akil Kocin e Qazi Moroshin. Bashkëpunoj edhe me rapsot të njohur, pra Tahir Dranicën, Selvete Tërstenën, Qamilin e Vogël dhe të tjerë, si dhe në shoqërit kulturore artistike, Rami Sadiku, Kosova, Shot Galica, Azenbejta, Hasan Vrishtina, Shota, kështë në radhë. Shabani në letrat tona, si thonë në fushën e folkloristikës, prap ka një emër, sepse nuk është vetëm rapsodi, po është edhe shkruesi, është edhe njeriu që sot përuron veprën e 11. Ai pra ka votuar këngë për dëshmorët e kombit, përmbledhje këngësh folklorike, biografi për Qamilin e Vogël, pastaj vetë monografin për Shoqërinë Kulturore Artistike Qamili i Vogël dhe veprat e tjera. Vepra e sot me rapsodet të trojëve shqiptare Vllingi i Bar, ka një shkrim hyrjes pra, që autori e quan në vend të hyrjes, që është për mua tekst shumë me interes, është tekst pra që sjell një apel për cilin do të flas pak më vonë, dhe në renditje fillon me rapsodet tanë të shquar me Sali Krasnishin, Feris Krasnishin e Riza Blacen, për të vazhduar me Dervishin pra, Dervishaqen, Sef Neqanin, Fatime Sokolin. Dhe e përmbyll këtë vëllim pra me rreth 90 paraqitje me Hakif dhe Shahid Barileven, Ademosen e Shaqehotin. Synimi kryesor i autorit, si shihet në vetë ndërtimin e veprës, është që folklori të vinjet në pa, folklori të zëvend në vetë, folklori të jetë ai më i merituari pra për rranjët tona të traditës sonë, që herë-herë po harrojnë edhe ta që e kanë për detyrë që të mos harrojnë, po harrojnë edhe ta që duhet të ashuajnë këtë veti të folklorit tonë, pra të rranjëve tona,
dhe prap nuk po e bajnë. Madje edhe në shkallë nga pushteti lokal deri te pushteti qendror. Pra apeli i tij, apeli i autorit pra, Shaban Baksit, është një apel nga një herë që të më drejtërues, sepse folklori ka nevojë të ruhet. E nëse thua ka nevojë të ruhet, domethënë folklori nuk është mirë. Madje mund thuhet është në rrezik. Pra është koha për shtashur me gjithat për një apel të tjil, sepse koha e robris tashma për të ndoj, ka veç 17 vjetë dhe ne ende jemi në dilema folklor apo pa folklor, me te apo pa te, a na duhet apo s'na duhet. Si që është për i dhenë një vend një vogël, Finlanda, se nuk duhet asgjës, është për rrimi librit, është një dasë me librit, në Finlandë, gjdoj të reti universitet mësën folklor. Këtu, universitetet tona nga Prishtina në Tiranë, askush i prejtyne nuk ka departament të folklorit. Universiteti më i mirë i botës, Universiteti Harvardit, ka departament të folklorit dhe teknologjisë, më i mirë në botë, më thonë më i mirë në Amerikë dhe botë. Pra, popujt nuk ruhen për folklorit. Popujt nuk e shikojnë folklorin si diçka që duhet të largohesh prej tij. Përkundrazi, i afrohen se folklori është vetë rrënja e një populli, është identiteti i tij. Dhe kjo që thot Shabani, ky apeli i tij në të vërtetë ka pesh shumë. Metodologjia e hartimit të këtij libri pra, zakonisht fshehet me pikat kryesore të biografisë së Rapsodit dhe të veprimtarisë së tij. Herë herë, autori thotë se ka pasur pengesa edhe në gjetjen e materialeve të nevojshme dhe gatishmëria prapë herë herë e pa mjaftueshme e Rapsodëve për të bashkëpunuar. Dhe në fund, rezultatet e këtij vëllimi. Unë, sinqerisht po e them, rezultatet e këtij vëllimi janë ndihmës për zhvillimin më të shëm të folkloristikës sonë, janë ndihmës për ndërtim të leksikonit të Rapsodëve, për ndërtim të një enciklopedie të Rapsodëve në vitet e ardhme, po dhe ndihmës për vetë enciklopedinë e folkloristikës. Në fund, të ndëruar miq pra, të ndëruar të pranishëm. Në fund të kësaj fjalës time duhet falenderoj autorin Shaban Baksi për këtë nismë të përmasave të mëdha dhe dëshiroj që mos ndalet. Vazhdoj tutje. Edhe me vëllimet vijuese të Rapsodëve Troje Shqiptare. Unë që nderon institucionet tona në Prishtinë, në Tiranë dhe gjithëju. Falenderoj shumë. Mësafir të nderuar, jetë e shkrim në këngë do të apërcjellim filmin dokumentar që i kushtohet krijimtarisë kulturore 50 vjeçare këngëtarit Shaban Baksit. Një përshtypje që e bashkë me ju, që e kom pasë për këtë libër. Shumë libra të zhandrëve të ndryshme i kom pasë për dorë. Por këtë libër diçka ka qenë maj veçanë se tjerë. Për arsye se më ka morë menja se bëllë di për folklorit, sepse e kom dashtë të mbirë katunari. Po kur i kom ledzu të tona këtu historitë e këtyne njerëzve, atëhere e kom kuptu kjartë se historia jo në kontare, pikrisht i kishte rënjet, ose atë rrujtjen e rënjeve të kënga folklorike.
Prandaj për Shabanin nuk kem qa me po livrojnë sukses. Jo vetëm këtë 50 vite, por dhe shumë vite tjera. Kështu që të ju punu jënë në vazhdë. I ka edhe 5 bëti, edhe 5 vlime tjera. E dini se për librin sot pak po jepen edhe nga institucionet edhe kështu të me thonë. Nuk është marrë me thonë se libri ka ngec për shkak të omnes financiare. Dhe me thonë nuk ka mjetë financiare dhe ajë ngec nuk mundet sepse për ta bëtu një libër ka që voluminës duhen edhe mjetë financiare. Prandaj Shabanit suksese edhe pse gjithëri ku më thonë mos merë fjallin se të kritikoj. Edhe se më ka pru materiale me buqukë për këta dhe ta shajde heqi. Ku kisha me hje gla për shamë për Fatmir Makodhin, kur qka heqë shajja të keqë diqka. Dhe me thoni shkon atë festival atje. Si cëllin e mërë shepri tyne, nuk kishe atë qka hjek për pos asaj se u dashke me qëndru asaj që ma kishte pru materialin vetë Shabani, urime Shaban, edhe gjithë ju e. Tojmë recenzentin, profesor Sabet Johën, që të merë fjallën. Mirë ditë, unë zdesha të flasë fare, por me gjithat, si kur po e njej si obligim, që pak të them disa fjallë. Nuk do të ledzoj, por ata që të kënë librin në duar, kanë një recenzion, një vështrim të shkurtër, prej tri faqësh, të cilin kam pasur rastin të ledzoj këtë libër dhe të bëjnë këtë recension apo vështrim kritik letra. Nuk do të futem në ato që i thanë parafolësit, si që ishin doktor Zymer Neziri, doktor Mehmet Rukiqi dhe Dibran Fylli, por do të them vetëm disa fjallë që mos të më keq kuptojnë zotët e kësaj shtëpije. Me që këto ditë pikrisht dje u hapë panajiri i librit, unë po them kushtimisht që ky përërim është dashur të jetë në panajirë. E them këte me qëllim se aty sot dhe deri më datën 12 mbahet manifestimi panajiri 18 i librit, ku janë të buar të gjitha nga të gjitha trojet shqiptare, rapsot, këngëtar, krijues, bëtues e çka tjetër. Prandaj po them, edhe një herë po them, mos të më kesh kuptojnë mikpritësit, një koqiri këti manifestimi, që vërtet vendi është dashur tjetë atje sot. Por të përqendrohem vetëm me një shkas, se ky libër, vëllini i parë, si që e përmendën edhe parafolësit, është vetëm njëra pjesë, kur Shabani ma ka thonë gojërisht se do t'jene edhe 5 vëllime, prandej edhe 5 vëllime, nga 300 faqe, më se gabofshë matematikën janë nga 1500-600 faqe që do të dalë ky libro, ky projekt, për cilin Joni Shaban Baksi, apo kush dhe qoftë tjetër, është pun e Sizifit, të mbushet uj me shosh, si rëthohet, të mbledh nga të gjitha trojet shqiptare, si që ishtë nga Tropoja, nga Struga, nga viset tjera të banon rëmër shqiptare, dhe të na ofroj një përmbledhje, një vëllim, si që është vëllim i parë. Unë pa u zgjeruar dhe pa u futur në imësise qka përmban këj libër që do të shihni ju, por nuk po lexoj asgjë, veç po them se më ka fascinuar me mundin e ti, me përkushtimin shumë të madhë, por edhe me sakripica. Kur them fjallën sakripica, të nënë kuptojë se me qëfar peripecish jetësore është përpjekur kjo njeri, të bredhë prej një vendin në një vend tjetër, të bëjë sa e sa biografi, fotografi nga gjitha trojet shqiptare, që vërtet është një projekt në cilit jo që i hyri zëtëri Shaban Baksi,
por është një projekt cilin du të amarem institucionet tona, njerës që merën krye kreje me këtë veprimtari dhe të dinë se qka dhe të këbëjnë. Por fatkesisht, po them, mjetët derdhën tjetër kund në gjepat tjerë dhe nuk je për kontributi si Shabanit dhe të tjerëve që jeni të pranishëm këtu, që jeni i dërë të shpirtit, të këngës dhe të mirëve të rashëgimisën kulturore. Dhe kretë në fund, uroj që Shabani jo 50 vjetë, po e them kushtimisht të bëjnë këtë shifrë tre shifrore. Kur them tre shifrore, unë po them 101, këj letë me kësadoj dhe të tjera, por dhe letë në gëzoj dhe me vepra të tjera, dhe qoftë, si them, shëndosh e pasë sukses, por në nënkuptot mendimin tonë. Ju falënderit. Në folklor e ftojmë rapsodin Muharrem Gashin. Me rastin e përurimit, rapsodet e trojeve shqiptare në 2015, të ndërruar ndashamirët e kulturës popullore shqiptare, të shmuar kolegë, motra e vëllezër. Me lejen tuaj shfrytëzoj këtë rast për urimi që të përgëzoj nga zemra autorin e këtij libri, zotri Shaban Baksi, dhe këtë për dy arsye, në një, për guximin e treguar e të përballur me këtë lëndë kaq voluminoze, dhe në dy, për realizimin e këtij projekti që sot bëhet pronë e tërë opinionit kulturor e shkencor shqiptar. Shaban Baksi me punën, vullnetin, energjin dhe talentin e ti, sot po i dorëzon kulturës kombëtare një përmendore shumë të shtrenjtë. I ka bërë të pavdek shumë rapsodet e folklorit shqiptar, pra ka kryer një obligim ndaj kolegëve të vetë, të cilët ishin krijues, interpretues dhe bartës të kulturës kombëtare, le të mburët për këtë post faqen e bardhë e të gjithë të mirët. Të ndëruar të pranishëm. Një pjesë e kulturës sonë të cilin e pa të mbuluar pëlluhëri i kohës, Shaban Baksi në zorë nga ersira dhe e qitin e dritë. Rapsodet e harruar edhe nga me të afërmit e tyre, autori i rinxhallit duke u abërë të gjithëve nga një përmendore të pavdekshme, të cilin nuk mund të arrënoj as tuhia e as fortuna, sepse në këtë përmendore çdo rapsod ka fotografinë, emrin, mbi emrin, vendin, vitin e lindjes, të vdekjes dhe këngët më të preferuara nga repertori i tij. Shaban Baksi me këtë vepër sfidoi akademikët dhe institucionet shkencore që merren me studimin e trashëgimisë sonë kulturore, sepse autori nuk është kufizuar vetëm me një individ apo me një trejëv të caktuar, por ka përfshirë të gjitha trojet shqiptare. Mu përket edhe librin e titulloj Rapsodet e trojeve shqiptare. Me këtë projekt autori nuk undal vetëm me rapsodet, por përfshiu edhe disa fushat e tjera kulturore si që janë. Këngët popullore, valet popullore, instrumentet popullore, duke filluar nga qiftelia, origjina, forma dhe roli i saj në përcjelljen e këngëve burimore dhe duke i bërë me dije gjeneratat e reja se historia e shqiptaris u ruajt në telat e qiftelis dhe duke marë shembol mbretin e veglave muzikore zëtëri Shaqir Gashin, Shaqir Hotin, i cili si krijues, interpretues dhe instrument tëve popullore. Pastaj autori paraqetë në hëllësi veshjen popullore kombëtare në fotografi dhe treva ku bartëshin ato veshje, duke përfshirë këtu kostumet popullore të Elbasanit ku numërën 37 loje kostumesh popullore, veshje thasione, veshje labe, veshje tropojane, kostume popullore të Dugazinit, kostume popullore nga Medvedja, kostume popullore nga Kalabria, kostume popullore nga Malësia e Madhe, kostume popullore Dibrane, kostume popullore Çame dhe kostume popullore Shkodrane. Të nderuar të pranishëm, autori në kapitullin të ruajmë folklorin, aludon të gjeneratat e reja që të ruajmë folklorin ashtu si që është krijuar me petkun e vetë burimor,
sepse çdo bardhës i folklorit, qoftë kompozitor apo interpretues, mban përgjegjësi për këtë. Nga se ruajtja e folklorit ka rëndësi shumë të madhe për trashëgiminë tonë kombëtare, kulturore e shpirtërore. Këto vlera deri në ditët tona i ruajtën këngëtarët në telat e çiftelisë, të cilët e patën shpirtin e brumosur me këngët patriotike dhe jo vetëm që i kënduan dhe e frymzuan popullin, por dhanë edhe jetën duke luftuar për atë dhe siç ishin dëshmorët e kombit, Muj Krasniqi e Beqir Gashi e shumë të tjerë. Të cilët të ranë në altarin e liris me këngë dhe në gojë dhe me pushkë në dorë duke e mbrojtur atë dhemë. Si për fundim, gjithashtu dëshiroj që individ që kanë mundësi materiale dhe institucionet kompetente për kulturë e shkencë në Kosovë të marin yrmek dhe të ndjekun rrugën atyre që u bën shkaktar të mbledhemi nësët këtu në këtë manifestim të radhë e të shumë pritur për qashet kulturore. Të gjithëve urime, ju faleminderit. Për librin ftojmë edhe autorin Shaban Boksin. Ju përshëndes të gjithëve, ju faleminderit për pjesëmarrje. Unë s'kisha me thonë më shumë se sa folësit e më parë që folën, sepse libri do të fletë vetë. Unë i falenderoj të gjithë ata bashkëpunëtorët e mi të cilët më kanë ndihmuar në një mënyrë apo në tjetrën, siç janë Belaj Mizini nga Kaçaniku dhe Terezaj, ku e përshëndesim, Karaçalen nga Skenderaj dhe shumë të tjerë të cilët me kanë ndihmuar edhe të ca grumbullimeve të rapsodëve të drejve shqiptare. Ju falenderoj. Disa nga rapsodet me këngë folklorike dhe popullore. Thank you.
Oh,
Ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Thank you.